Po. Që po i vjallin, njërës të ardhën për i zonave të thallat, mirë ditë, spuks, vinë edhe njërës... Agjensimi i kthimit pronave. I bëri një komunist. Po e bëjnë lehtë bashkit. Po e dera më shkruaj dutor. Po po. Me Olsena, kanë kryer mafiozë. I përdorin për vota. Kanë kryer ai dutor i dera. Elena dha pa vete. Ka rekuzuar për një shipu. Martini. Do jap. Era mirë unë dona ku do të veroj çfarë. Shtojmë Tiranë do të marrë. Po mi, ok. Ja, do të marrë pirinërë këtu, me që të fjëri pirinërë, edhe me zbatu ligjit. Pirinërë me papajlat që vjedhin pronat e mija, pëshesin 4 milion blinë vetura cubat e baldranit, aty me shku me i kap edhe me kërku dhëgurija, me liru prokurorija aty, me liru prokurorija për hajla. Kurna? Jo, të pëj një orë, pa të pëj, mas një orë e një orë dhe pëj. Një orë, të nëgoj, se e një të gjithë e s'ke në më një. Por, ishte do t'ishte në autoritin autu, si drejtësi, si rëroni drejtësi dhe rëreni. Një shakon, duhet vite një i këmë të është, një autoritet. Nuk e kemi atë të punë si në da. Adi lirë. Adi këmë. Ishte në duhet me një, në shkëtësh me një të gjithë e atë një të A bua një më dhjetë bërë politikën edhe një 25 vjetë alë dhe në. Ilirë! Ilirë! Adhe ku? Madhe më rinë gjithë të më të më të. Që më duhe në gjithë gjithë që shpital, në e me i blejë për ti. Pashar. Që që ja, e ty më dhe është të shpital. A i bëmë dhe është dhe. Po një edhe të kanë e gërë të dhe. Pa, pa, e që një në shumë. Thank you.